pak areston prokuror zyrtar policie dhe shoqërues të Semir Tahirit. Reagon Bujar Nishani. Ish presidenti Bujar Nishani ka komentuar aksionin më të fundit të policisë shqiptare dhe antimafias italiane të koduar shpirti, ku lëshuan plot 38 urdhër areste nga SPAK, përfshirë zyrtar të lartë policor, prokuror dhe ish dy shoqëruesit e ministrit të brendshëm Semir Tahiri, si të përfshirë në trafikun e drogës drejt Italisë. Nishani theksoi se trafiku i lëndëve narkotike është një kërcënim serioz për vendin dhe se shkeljet bëhen me urdhër nga lartë. Trafiku i drogës është kërcënim për vendin, është e tmerrshme saga e Zaganit që u përpoq derisa gjeti strehim politik në një vend të Bashkimit Evropian. Rama vazhdon që të bëjë teatr me publikun. Gjithçka e ka hetuar policia italiane. Autoritetet tona thjesht kanë konfirmuar ato informacione që kanë ardhur nga Italia. Trafiku i drogës ka marrë për masa vërtet të frikshme. Besimi tek policia ka rënë në kulëm, jam i bindur se shkeljet poshtë nuk mund të bëhen pa urdhër nga lartë. Për këtë gjë, unë e them me siguri. Tha Nishani.